Në këto kohë të vështira, ku e kemi të pamundur që të dalim nga shtëpia dhe të dalim mbi gjitha nga rutina me cilin e mësuar këtë muajin e fundit, ja ku vjen Muzeu Marubi me një ide shumë originale, interesante si për ta thyer monotoninë tonë, dhe jo për ta thyer kote më kote, po për ta thyer me art. Një alternativë interesante shumë për të tërhequr art dashësit edhe në këto kushte karantine. Mund të vizitohet në përmjet një turi 3D. Pa që nevoja të shkojt fizikisht në Shkodër, edhe po t'jesh në Shkodër, pa që nevoja dalësh nga shtëpia. Aksesi lirë për këdo që shumë rëndësishme, me rreth 55,000 imazhe të publikuara për gjithë ata që kanë interes dhe e duan letemi procesin e të vizituarit një muzeu, që është eksperiencë më vete shumë interesante. Mbi gjitha kur bëhet fjalë për një muze shumë interesant fotografie siç është Marubi në Shkodër. Një vizitë virtuale me ratin e shtëpisë. Mund të mësojmë jo vetëm për historinë e këtij muzeu ndër vite, por edhe për ekspozitat, edhe për projektet e reja për cilat mendohet që të prezentohen aty. Nuk është e rapar në fakt që ky institucion e aplikon këtë gjë si një praktik e ngjashme me atë të vitit 2015, duhet të thënë. Ishte i pari që digitalizoi një të pesën e arkivit dhe vendosi 100% të gjithë të arkiv online. Ne për të mësuar më shumë se si po funksionon ky tur 3D, kushdo mund të bëhet pjesë, ua tham, por më shumë informacion na jep nëpërmjet Skype-it nga Shkodra e Bukur, që këtë moment është në gatishmëri e sipër. Kemi në fakt në jetë një lidhje direkte, jo nëpërmjet Skype-it, sepse Luçanin e duam kështu akoma më live, gjithmonë brenda kushteve që jemi. Luçan Bedeni është drejtori i Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi. Mirëmëngjes Shkodra, mirëmëngjes Luçan. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi Isli dhe Ori, kënaqësi që lidhemi dhe le ta marrim gjithë këtë situatë me pozitivitet. Po, tashmë kemi patjetër shumë nevojë. Deri diku dhe kemi marrë dhe pa diskutim që ideja juaj për të realizuar aplikacionin që bën të mundur që kushdo që ka dëshirë të realizojë një tur 3D në muze është edhe më pozitive, kështu që na trego pak në lidhje me këtë tur virtual. Sa ko u desh për ta patur gati edhe për ta konkretizuar? Për para se të përgjigjesh, ngjan më shumë se drejtori i spitalit Shkodrës me atë veshjen e bardhë se sa drejtori i muzeut. Po, në këto kushte, dorezat e bardha janë përshtatë edhe këmishës të bardhë dhe tavolinës. Edhe me shpirtin e bardhë, po të dëgjojmë. Po. Mirë do thoja kjo. Po. Besoj se po. Atëherë duke në vjushmëri të përgjigjes si thush të pyetjes së Ori, dëtoja që kjo është një nismë shumë e mirë e Ministrisë Kulturës për thuajse digitalizimin e të gjitha siteve të trashëgimisë, ku patjetër që Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi është një ndër muzeet, por në situatën në cilën aktualisht ne ndodhemi, dëtoja që kanë qenë dy momente të rëndësishme që ne i kemi shku publikut në shtëpi. Është pikërisht ajo të cilën ju e përmendët pak më përpara, që koinsiston me digitalizimin e 1/5 të arkivit dhe vendosjes së saj online, dhe është pikërisht një guid virtuale 3D brenda hapësirave të muzeut të ndara sipas katit të parë, ku gjithnjë në muze është një ekspozitë e përkohshme, dhe në katin e dytë ekspozitën e përhershme për cilën do kemi mundësi konkretisht që edhe të flasim. Do e luash edhe nga kompjuteri që ke përballë për ta kuptuar edhe ata që po na ndjekin. Po. Ja ku jemi, atëherë aktualisht që jemi në rrugën kryesore dhe po futemi brenda hapësirës. Siç edhe ju e keni në hyrje jemi këtu. Kjo është hapësira katit të parë. Vëmë re që nuk paguajmë biletë. Vëmë re që nuk paguajmë biletë kur. Nuk paguajmë. Sigurisht nuk paguani biletë, sepse ky është edhe momenti si tush i dur që ta tregojmë me detaje imazhe të rëndësishme. Atëherë kjo është një ekspozitë e realizuar vitin e kaluar, një ekspozitë e fotografëve të juglinjes, ku unë po preferoj që ta kaloj katin e parë, në mënyrë që të kemi mundësi që të shikojmë konkretisht hapësirën sipër, duke qenë se ajo është si thosh
shtylla kurrizore, kurrizore e muzeut. Po, po kushdo që hyn ka mundësi të qëndrojë në katë të parë sa të doj. Ne shkojmë në katë të dytë. Patjetër, ato patjetër që do duhet me shpenzu disa minuta në katin e parë dhe kujtojmë këtu që sa po të dalim nga situata e karantinës ku ndodhemi, ne do kemi, base do jemi në institucionet e parë që do kemi një ekspozit, sepse në momentin që ne po e përgatisim atë, ndodhi edhe situata ku jemi. Kështu që do përgatiteni edhe ju dy që të vini në hapjen e ekspozitës. Me kënaqësi shumë. Që do jetë... Jemi gati, ti vetëm na thuaj kur. Aktualisht jemi në hapësirën e librarisë edhe të oborrit. Tashti do ngjitemi në pjesën tjetër, të cilën unë ju thash. Këtu jemi në pjesën e ekspozitës së përhershme. Dhe konkretisht ekspozita e përhershme është ndarë në tre lloma të ndryshme. Një vizitor do duhet të fillimisht ta nisë instruktimin e shikueshmërisë e hapësirës së ekspozitës të përhershme nga një tekst i përgjithshëm, nga një tekst përshkrimor i asaj se çfarë në të vërtetë tregojnë edhe këto dhoma. Arsyeja që këto janë tre dhoma është pikërisht sepse secila i dedikohet njerëz gjenerat të dinastisë Marubëve. Mm-hmm. Dhe kujtojmë këtu që ato ishin tre Marubë të rëndësishëm, tre gjeneratat, Pietro, Keli dhe Geg Marubi. Atëherë, ne po vijojmë nga imazhet konkretisht të Pietro Marubit, këtu gjejmë disa për imazheve të para, për shembull turi nisë nga një imazh shumë i vjetër i realizum në teknikën e kolodiumit të lëngshëm, ku është një autoportret i Pietro Marubit, për të viju pastaj me një tjetër foto, se unë po i duke qenë se kemi një kohë të limituar në dispozicion, unë po përzgjallë. Ne po bëjmë këtë turin remix. Këtu kemi një tjetër patjetër. Këtu kemi një tjetër foto shumë të rëndësishme ku shikojmë që djali në gomar dhe djali tjetër pranë tij në studio janë respektivisht Mati edhe Kel Kodheli, janë pikërisht ato të cilët do vijonin rrugtimin ose do të trashikonin kështu studion e fotografisë së Marubit. Shikojmë këtu një tjetër imazh, i cili është mbasi një ndër kolazhet edhe të para edhe në historinë e arteve. Po flasim që kjo fotografi me gjasa do të ketë qenë edhe një ndër publicitetet e shekullit 19 të një spitali. Dhe kujtojmë që një herësh gjatë kësaj kohe muzeu ka ndjekur edhe një politikë tjetër me promovimin apo me sjellin në kujtes të shumë mjekve të cilët kanë lënë gjurmë shumë të rëndësishme. Dhe ne kemi gjatë kësaj kohe publikimin e shumë imazheve të mjekve Lucian, të cilët kanë një kontribut. Se ti i di shumë mirë si funksionojnë emisionet televizive, koha është flori, po edhe limituar. Dhe do përpiqemi ta maksimizojmë eksperiencën shumë shpejt. Por për ata që më ndjekin dhe duan ta bëjnë këtë turin, sa mund zgjas nga fillimi deri në fund, që edhe ti lexosh edhe të marrësh informacionin e dur, po edhe ti shëtisësh të gjitha katet. Atëherë përgjithsisht ne, atëherë unë po i referohem statistikave edhe pyetësorëve që ne ja ofrojmë shpeshherë vizitorëve. Dhe do nevojitej rreth 1.5 ore që një vizitor ta shikojë muzeun Marubi. Shikojë pjesën e ekspozitës përhershme, asaj përkohshme, të shpenzojnë pak kohë në librari dhe në turet virtuale dhe në videot virtuale që ne ofrojmë tek pjesa video lounge. Po ndërkohë Luçan, ne e dim shumë mirë që tjetër moment, muzeu i fotografisë Marubi është një ndër më të pëlqyerit, ndër më të vizituarit, edhe për shkak të gjithë mënyrës se si është e strukturuar, por edhe në vetvete për atë që ofron. Por mendo pak përpos numrit të lartë njerëzve që e kanë vizituar dhe më shumë se sa një herë ka ende njerëz që kanë dashur gjithmonë dhe kanë shprehur interes, por nuk e kanë bërë dot për arsye nga më ndryshmet. Edhe arsye kohe. Nëpërmjet këtij turi i bashkojnë ata gjithë eksperiencës. Po, sigurisht që kjo është një moment shumë i rëndësishëm, por unë një herë është duhet të ju jap edhe një informacion tjetër, që
vizitorët apo të interesuarit mund të ndjekun muzeun edhe në rrjetet sociale, jo vetëm në Facebook dhe në Instagram, por ato lehtësisht mund të na kërkojnë edhe në kanalin ton YouTube apo në Vimeo, duke qenë se pikërisht në këto kanale ne kemi të publikuara çdo bisedë të realizuara me kurator apo me artista të ndryshëm, të cilët ne kemi patur të ftuar në muze. Do me thënë aty do të mund të gjejnë edhe më shumë informacione. Po, informacion. A mundet të shkojmë pak tek dhoma e errët? Po. Se ja, është një ndër më të bukurat në fakt. Dhe jam kurioze për ta parë virtualisht. Po, këtu jemi tek dhoma e errët. Po. Që është pothuajse i njëjti efekt sikur të isha aty brenda. Këtu është. Po. Këtu është dhoma e errët, siç mund ta shikoni, këtu janë disa monitor të cilët ne kemi vendosur, kemi diskutuar me arkitektet goxha gjatë se si ne ta realizojmë dhomën e errët, por ka qenë e pamundur që ne të vendosim në mënyrë manuale solucionet përshtatshme që ta që të kemi një riprodhim si thosh identik të teknikës, ne kemi vendosur që ta ofrojmë këtë në aspekt digital. Dhe në pjesën tjetër të dhomës së errët, siç ne e shikojmë, janë një sër aparaturash, aparatesh fotografike dhe objektesh ku me të cilat marrupt kanë punuar, kanë prerë fotografit, kanë larë dhe kanë zhvilluar ato. Mm-hmm. Çdo cep është interesant sepse ka histori edhe nëpërmjet turit virtual arrihet për cilët e gjithë kënaqësia e të vizituarit një muze, shumë interesant. Tani, meqense ti përmendet gjitha kanalet nëpërmjet cilave le të themi bëhet i mundur përçimi i gjithë informacionit nëpërmjet fotove dhe sqarimeve, po ju keni përdorur le të themi kanalet tuaja jo vetëm për triturit që duan ta vizitojnë muzeun, por mbi gjitha edhe për fëmijë më të vegjël, për persona nga 6 deri 11 vjeç për shembull, sepse edhe ata janë karantinë, edhe ata janë duke jetuar në këtë kushte. Ky është për shumë mirë që më bani këtë pyetje dhe që nuk e anashkalojmë aspektin e programit edukativ, i cili është një moment shumë i rëndësishëm edhe i gjithë programeve që muzeu zhvillon, dhe ne në fakt po vazhdojmë ta zhvillojmë atë edhe nga shtëpia. Kështu kemi publikuar njësër fotografisht të marubit, por të realizuara me në aspektin linear të imazheve, të personazheve, të figurave që janë pjesë e fotografive. Në fakt, kjo do thoja ka qenë etapa tretë e zhvillimit të kësaj punëtorie, duke qenë se këto skica nuk janë realizuar nga stafi, por janë realizuar nga nxënësit e Liceut Artistik Jordan Nisja si pjesë e programit të edukimit të vitit 2019 që ne kemi patur ato në muze. E pikërisht këto skica të nxënësve ne kemi vendosur në faqen tonë Facebook dhe kushdo familje që është interesuar mund t'i downloadojnë ata, mund t'i shkarkojnë edhe fëmijët mund t'i pikturojnë. Pra ideja një punëtorie të bardhëzi, por e konceptuar në ngjyra. Gjithashtu ne kemi publikuar edhe lojën Mos u nxe Marubi për Shkodrën, e cila është realizuar në bashkëpunim me Cultural Heritage Without Borders, dhe këtë lojë ne kemi publikuar pikërisht online, ku familjet mund ta shkarikojnë e mund ta luajnë atë me fëmijët, prindërit mund ta luajnë atë me fëmijët e tyre. Si një mënyrë shumë e mirë, jo vetëm për t'u arritur, por një herësh nëpërmjet kësaj loje për të mësuar diçka më shumë edhe rreth trashëgimisë kulturore të qytetit dhe Luçan, duket qartë që ju shkodra. Nuk keni ndetur as pak të periudhë, por jeni marrë me projekte edhe keni sjell në jetë idera që janë shumë interesante, një pjesë prej tyre po i njohim. Është dhe një tjetër që ka të bëjë me një video. Realizimi një videoje, një projekti i cili është në formë respekti ndaj punonjësve të shëndetësisë. Do na tregosh pak për personazhet që janë pjesë e kësaj videoje? Po, them drejtën, ne kemi diskutuar gjatë se çfarë do realizonim, diçka për t'i dedikuar, si një mënyrë falënderimi dhe mirënjohje pikërisht ndaj mjekëve të cilët kanë një kontribut shumë të madh
në këtë situatë në cilën ne po kalojmë. Kjo ka qenë një video që e kemi publikuar për para disa ditve, është një video në cilën ne kemi përzgjell imazhe të ndryshme të mjekve të shekullit 19 dhe të fillim shekullit 20. Kujtojmë këtu që në Shkodër ka njëtu një shumë mjek të rëndësishëm dhe përzgjellja këtyre imazhe, përzgjellja këtu në spitali tjerë tjerë, dhe realizimi një video tjilë në post-produksion ka qenë sigurisht një mënyrë, si thush, edhe sensibilizimit të asaj se çfarë në të vërtet ofron Muzeu Marubi edhe për dedikimin e imazhëve ndaj këtyre mjekëve. E qartë, është menduar gjatë dhe ka ardhur në formë pakete, le të themi, të gjitha këto mundësitë mbi gjitha që vinë nga Muzeu Marubi për të mbushur ditën në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse vizitën nuk është se e bën një herë dhe nuk e më interes ta bësh. Ashtu sikur se në muze përgjithsisht të vjen dëshira edhe të shkosh sërish. Kështu që nuk e sqaruan këtë pjesën për të qartësuar ata që po na ndjekin ku e bëjnë turin virtual, ku futen për të parë Marubin online. Atëherë kanali kryesor në cilin ne operojmë për të informuar publikun është patjetër Facebooku si një mënyrë shumë e lehtë aksesueshme për të gjithë. Mm-hmm. Dhe mjafton që ato të kërkojnë në Facebookun e Muzeut Marubi dhe do të gjejnë linkun e turit virtual. Por një herë është edhe faqja zyrtare e Ministrisë Kulturës, mm-hmm. e cila nuk ofron thjesht e vetëm për Marubin, dhe ky është patjetër një apel që unë i baj të qytetarëve, që në këtë kohë të mos shpenzojnë vetëm për Marubin, kohen për ta shikuar, por edhe për gjithë ato pasuri tjera kulturore që ka vendi jonë, që janë absolutisht shumë të mrekullueshme, edhe nuk duhen humbur të vizituar në asnjë moment. Ama vizita fizike është tjetër eksperiencë, kështu që sa më shpejt mbaroj kjo situatë, do shihemi Luçan, jo vetëm te Marubi, po edhe në projekte tjera që Shkodra përgjithsisht ka pasur. Edhe do të ket. Shpresoj që të mbarojnë sa më shpejt dhe ju mirëpres shumë shpejt. Me shumë kënaqësi. Luçan, faleminderit Luçan. Përshëndesim. Të përqafojmë nga larg. Kënaqësi është gjithmonë të jem pranë jush. Faleminderit. Edhe për ne. Gjithë të mirat.